Thot jam me dializë dhe i kam pak durt të dëmtu me varë edhe nuk mund me prek ujin, si t'ja bëj për punën e abdesit. Për rastin tënë konkret nuk mund të thamë bënja kështu ose ashtu, por ne themi regulli numër një është me marë avdes, ai që ka mundësi. Pastaj nëse nuk ka mundësi, për x arsye që e vërteton mjekësia edhe ose vetë ti e din shëndetin tënë du 2 ditë, 3 ditë për shkak me pritë, sepse rrezikohet shëndeta jote, në këtë rast ti merë vendim për vetën tonë, se i din ti rrethanat e tua që është rrezik për ty, merë vendim që me kalun në opcionin B. Opcioni B është tejmumi. Pra tejmumi për atë pjesë të cilën ti nuk mundesh me e la. Pra ndaj unë nuk du me u përgjigj ekstra në pytjen tonë, se është mirë me shku më konsultu direkt me këqyrë në qëfar niveli është ai problematike jotja, që ata lejon me dalë në opcionin B apo jo. Se shpesh na do më thonë, kështu të thonë, fetfat përgjithshme mundemi me hynë gjëna, edhe me juve, po edhe me vetën tonë. Prandaj, do fetfa është mirë, do më thonë, me shku më ullë të hoxha, mi thonë hoxha qështu qështu është puna, edhe detalisht me analizu, me artë një përfundim, se dhe mas nësa është problemi ytë, a fatë gjatë, do më thonë, të njetën atë problem. Por, na themi në përgjithsi, nësa është e pamundur përdorimi i ujit për abdes, atër kalon në opcionin B të jemumi. Pra kjo është si regulli përgjithshëm, po ti shko konsulto ma ekstra me një hoxhë në mënyrë private. Allahut bekoftë.